Edhe ti kam thënë dy llafe, a e man men? Me ate mos u kruj, me ate mos ri, se me ate zihesh, zihesh tu hangër buk. He, qa të kam thënë, a e man? Pa ik me ta shqipia të kafe, atë na shkoj kjo kafja poshtë, tamam. E zoti madh, më fleti mu për ate, me ate s'bëhet dy llafe, dy muhabete nuk bën dot. Me ate njeri nuk du, ja, ha, ja, po merr në telefon. Shh. Alo, Moza, si e motër, mirë, mirë, ja, ja, po pi kafe, apo vjen për kafe. Ha, po pse mi hajde pi kafe, shpejt e shpejt. Ha, ke punë, mirë, hajde nga masditja. Hajde, ke punë, hajde nga masditja, hajde, mos mashu, se më ngel hatri, ja, hajde. Ha, ka punë kjo, qa punë është ka kjo, re? Ja, këtu rri, ma ta ndritarës, po na ngjon neve, pra ne, pra ne s'duhet përtasim, se këtu kanë vesh dhe muret. Edhe unë kam zanë moj, se më përpara, po tani ka shpinë e vet, i them një herë, ja, një herë që e ftoj kështu për kafe, edhe se shoh, ma, kam shpinë time, laj, shplaj, gatuj, darkë, them s'kam kohë me dal. Po, ajo qa është një, ajo, i bën dy llafe muhabet, i merr vesh gjithë lagja. E zoti madh, nuk bëhet muhabet me atë njeri, më jo, jo, edhe pra ne, unë se du atë në shtëpi time, nuk e du ma. Ha, do vi sot masdite edhe nuk kam për të folë asnjë muhabet, asnjë gjë, ja kaq. Në qoftë se ju pëlqeu kjo video, jepini like edhe follow këtu TikTok, dërgojeni këtë video në mamit tuaj dhe shikoni reagimin e saj. Ciao.